Ministri i ekonomisë në qeverinë e Maqedonisë, Valon Saracini, thot se askush nuk duhet të ketë shqetësime lidhur me projektin e hidrocentralit në fushën e Lukovës, se projekti është në fazë fillestare dhe po zhvillojnë të gjitha procedurat mbi bazë të standardeve ndërkombëtare, mbi çështjen e ujrave dhe të ambientit jetësor. Projekt për fushën e Lukovës, do thot projekt final ende nuk ka, mirë po nuk ka dhe studim mbi ndikimin e ambientit jetësor. Këto janë dy elementet kyçe që një projekt të ketë bazë të filloj. Çështja tjetër është që ky projekt ende nuk ka siguruar burimet financiare, do thotë Banka Botërore ende nuk ka kredituar këtë projekt, duke patur parasysh se sipas rregullave të Bankës Botërore, po që se ka efekte negative, sidomos në ambientin jetësor, ata nuk besoj që do të kreditojnë një projekt të tillë. Mirë po, duke u nisur edhe nga konventat ndërkombëtare, nga marrëveshjet e nënshkruara për ujran, të gjitha rrugët çojnë që ky projekt në fund do dalë me rezultate negative, me shkak qeveria në bazë të argumenteve do të sjellë vendim që ky projekt mos të realizohet. Por kjo që e thot ministri Saracini ende është jo zyrtare, me që ministrat ose qeveria e Maqedonisë ende nuk ka mbi tavolinë një projekt përfundimtar asnjë studim mbi ndikimet ndaj ambientit jetësor. Ministri Saracini parafrazon fjalët e kryeministrit Maqedonas Nikola Gruevski gjatë një seance të dhjetorit se në qastet kur studimi do të tregoj se ky projekt do të kishte efekte negative për ambientin, atëherë nuk do të miratohet një projekt i tillë. Në këtë moment, do të thotë, ne ende jemi në fazë të realizimit të këtyre studimeve. Pra, projekti ekziston në programin qeveritar, mirë po nuk është aprovuar nga qeveria dhe nuk do të aprovohet derisa nuk përfundohen të gjitha studimet. Lidhur me prononcimin e pak ditëve më parë të zëdhënësit qeveritar për projektin, ministri i ekonomisë thot se komentet e zëdhënësit janë bërë në aspekt të ekzistimit të projektit në programin e qeverisë në bazë të premtimeve parazgjedhore, por kjo nuk do thot se ai do të realizohet. Ministri i ekonomisë në qeverinë e Maqedonisë Valon Saracini thot se ka komunikim të vazhdueshëm me palën shqiptare, respektivisht me ministrin energjetikës Damian Gjiknuri, dhe se do të respektohen normat ndërkombëtare në lidhje me projektin Fusha e Lukovës. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.